nuk mund ta merrni peng kuvendin. Në rendit e kemi. Kryeministri Edi Rama ka përdorur sërish forcën e kartoni duke miratuar buxhetin e vitit 2024 nen për nen në vetëm 8 minuta. Majoranca socialiste refuzon plotësimin e kërkesave të opozitës për garantimin e të drejtave kushtetuese, duke përdorur institucionet vijojme të tjera akte. Me nisjen e seancës, deputetët e opozitës kishin bllokuar foltoren me karrige, e ndezën flaka dam për të bllokuar punimet, duke kërkuar që të pranohen kërkesat për ngritjen e komisioneve hetimore për kontrollin e ekzekutivit. Republikën e Shqipërisë ndryshuar, nen për nen dhe në tërsi, projekt ligj për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 9920. Por për tek këtë kaosi të krijuar në sallë, Lindita Nikolla vijoi seancën me urgjencë dhe në më pak se 8 minuta kaloi ligjin më të rëndësishëm për vitin 2024, që lidhet drejt për së drejti me menaxhimin e financave të shqiptarëve dhe me taksimin e tyre. Neni 1 pro, kundër abstenim miratohet, neni 2 pro, kundër abstenim miratohet, hapet votimi në tërsi. 84 vota pro, 4 kundër asnjë abstenim, projekt ligji miratohet. Këtu mbyllet seanca, seanca e radhës 2 njoftohet. Edhe në këtë seancë kanë qenë mbi 100 efektiv të gardës, së cilët kishin rrethuar çdo ambient të kuvendit, duke kontrolluar dhe fizikisht deputetët e opozitës. E njëta situatë ishte edhe në sallën e seancave plenare, ku për bllokimin e opozitës ishin angazhuar një gardist për çdo karrige. Si edhe në seancat e kaluara, për të ushtruar presion mbi deputetët e opozitës, sërish policia e shtetit dhe SPAK kishin angazhuar oficer të kriminalistikës për të konsideruar sallën e parlamentit sken krimi.